Ti japim hapsirë, duhen me pas hapsirë në njëjtë gjithë, prezentohu. 1-2-1-2. Po, 1-2-1-2, edhe ti këngëtar po dukesh. Jam reper, gangsterës, qëtaj. Emnin? Adhurim si nëmë, ne? Pas se ka njësë me full, ku jemi pa punë se po gjuhen për reklamë. Pa punë, më thuj. Ku i pa punë? Jo, mirëm me muzikë, rap. Ku? Okej, ku? Atë kalëzaj ku, ta vej reklamë pak. Në reprizë, ta ka qitë. Dex Music, do më dhonë reklamë. Bajram, kinis më bo... Reklamë e vendu njëre në lopa aji. Ku pa punën ti? Jo, së punoj. Pidi po ku pa punën, nuk po thom ku punën. Po punoj te X Studio. Okej, je këngëtar, apo? A përmend një emën tjetër? Takfuti, po, që se ki përmend një emën tjetër, këto takfuti, se s'ka reklamë të. Kushdo që kujtoj që ju përmend një emën si producent dhije që ta kena fshi. Jo, sa përmend në këta që s'bën, ose nëjësa. Po, heq be ta kom fshi, harro. Ta shmujnë me mpa mu të thonë ta kom fshi, ki përmend dikon, po ta kom fshi. Po, sa të arsye përmend, ose nëjësa. Me se përmend një, se qëkojnë hoq. Oke, mirë në mërë. Emnin edhe jarë, adhurim? Adhurim sinonim. Këngëtor. Je reper edhe ti, apo? Una? Unë kam 56 kila dhe unë nuk e shet djelën kur s'ko djelë. Okej. Me dhonë syzat i si heke. I heke, si moj. Vesh ta hupin lidhjen, qëf se do me folë fëll me qikat. Për shka i orë këtu? Unë jam orë për një qik. Po? Edhe ma zi bon zedhjet ku më noli këtë, cili franu e cili ja. Nëse dalë një takem e një qik në Thujza, të njës për Thujza vëgjith, kam ja bon një kong. Në kuf nevojan një album. Qa se qikes? Po. E mi martu jo? Ska lidhje me vloni është tin. Ti e shku po për lesh. Pa pa. Bravo. Ande. Nese... Ja për disën, ja. Karriere në papa. Nese... Lesh ba bo! Karriere që kam për lesh. Nese... Publiku e vlerëshan që këta do njoni për këtën vetreve do të vazhdu ma të tje. Vishpak vë vokë, vishpak se pas me qëto një atë tjetë, këka e një, dhe masë, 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 dhe masë. Kështë dosh me ndërhy, shkur shumë mirë një opinion për qika, se cëllën e këshim favorizu bilet qikat këtu, tani edhe publiku. Po, jo, se ndikojmë të publiku kesh. Jo, jo, është edhe pak... Nuk e hojna furëna! Jo, se mas në qikat mujnë më marrë vesh një unit mi apka, e publiku me thonë qashtu koka. Na vish japim mendime kështu, në gjeneral. Njërës të mirë, qikat e kanë rëndin, që ka mëndon për adhurimin? Mendoj që është djali mirë, edhe në qëfëse korë për një qik, hajte, së për t'i gjohme të pojë. Unë e temin e kom këtu, ta është ju hajti për qik e atjera së dëni. Opa, dhe më thonë të vetë që kene... Qaj, umiku! Na ka befasu një una. Veç e pas ka bo për zgjedhen, për mdokat. Pas ka bo njët mjaltit dhëmë diska. Pas e zemë nëse dhëmë diska. Këm bo njët mjaltit dhëmë. Qëndres! Edhe unë e kam këto. Qka me ndonë për kandidatin e tret? I rëzik shumë ka lëzo. I rëzik shumë ka lëzo. Po, po, dhe se me njëherë hini aty me disa, me sani jone, aty ju këtë. Që një të kandidat atje, një një dole të sinqert tjetëri... E porra, të ty si femën, e dyta që të kam bo, dhe me thonë, shpifje së në, edhe trejta në e irda mi ka lëzuk të që jena për femën atë luktu, ojte. Ashtë për femën. Orna. Ma herët, edhe besoj që shu ka një ashtë të kanë dhe këtë se është si një parmi. Një për për një gjithë kamera si shpesh. Aj, familje të mje. Ba, si më në ti po, ba, vlo, e! Ki ti triti, rëku shë po. E të rëku shë po, ba. Ti triti, së vetë i ki po. Orna. Në misionin e porë këmorë dhe këmilon e mi po, ba, dhe mos po e këtë po, ba. Po për me... Ba, një gjithë kamera si shpesh. Ba, i kujna i e, vlo, ba, me ti. Në momentin kërë këtëton të në fjallën baba, të gjithë gishtat kanë shku ka unë. Valen! Valen e boba! Jam këtëra gjysh! Valen! Atë si e boba, të s'ki asë femë, asë porë, asë kërë që e si e boba! E marri mendimin e analistit, dash ka mendon për të treti? Shumë e fjesht! Ne t'jolë këmire, dole t'i qëtunit më njerë. Folë nëjësa më njerë. Ka me lidhë, dishka me lullin. Do t'a lidhë me këtë konkurentin 3. Ka me lidhë, dishka me lullin, edhe me konkurentin nëmër 3. Këm posë shumë mesoje, do me thonë që më kanë thonë qështë për mundim me të lëru të të ofendu lulli. Më stamorën, do me thonë publiko, atë shumë kesë se janë djemë mirë, sinqeresht për e flasë, para kamerës, janë shumë djemë mirë për gjësi lulli edhe këta tjertë,
Luli është një djalë shumë men, nuk është që po du me ofendu diqka, pse prapu me ofendon këj mund, do të akthej me fjallë të mira, është një djalë shumë men, e ka dhe me thonë fjallën kud, se di, gud, dikona, e qëtë shumë shpejt, po e qëllën ka njerë, nuk është që gjithar e qëllën. Jo, një sekund, më së ndërprej. Djalësh? E kyta me Lulin, për djalin... Une, pisu dhe që i ofendu mbi me e. Panderit. Respekt. Edhe desht atasht a lidhë temën me djalin. Që me sa pak e mashtrën Lulin? Që me pak e? Ja këtë e nese, po mëse mamë të një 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 So? Edhe deshta me lidhën edhe me djalin. Po? Mas e morën për reklam që e thash për këto, mos të më kesh kuptuar më publike, se unë s'jam kundra kërkojnë këtu, absolut. Kisha pas shef me ditë, a kine i projekte, se përdu më të bani reklam ty në projekte të tua, qëfar e ke? A kine i projekte, a kine diçka në YouTube, apo kine i projekte në tardhme me bo? Po, kam projekte në YouTube, kam me bo në tardhme, dhe më thonë e kam vetëbesimi ma nëllë që Luli. A mirë, atëherë, tregoje. Po, unë jam vetë fjollët e mija rrëdhë. Po, të vlote, shë e dilin, pa po, pa po s'dilin. Po, dhe ta bi punën që ti mu kukë të mua. Ti ke dhonë dorë, dhe që si u zati vetin gjatë, po ti e kutër me vetë. Po, gjenë. Nuk ka që si hyllë, mu ka filme me një që dalë. Po, aloj për mëdhimë, se... Së në dhimë, në dhe ty ti e për mëdhimë, të pop. Falë, ti e për mëdhimë. Dhe e për mëdhimë. Dhe e për mëdhimë. Edhe mu malshej një provokim të letë. Në gëmë veç pak, edhe mu malshej një provokim të letë, a e pe që e këshyra në dritë synit, edhe i thash jo, po nalë veç pak, tipi i lullit, qërën, së pëdu me livdu, së në asë di ahi asi, po lullit është shumë i zgjut, lullit është shumë rator, lullit që të në mu lidhë në veti, që ata për thëmë ju qysh me hanë i forën, për diskutoni me tobu. Është vërtet që ky merr më shumë fomë ose merr tre lloje më shumë i merr. Secili njëri i veçantë. Më shumë apo vetëm pse ky s'ka komë i ka komën të tëv. Se shojnë këtë. Pavarësisht kur më shumë erdhë ke se do ti. Edhe më miku të vjen këtu shtymi së ndaj. Jo, për neva për Lulen. Jo, për ty jam mor direkt. Ne shohim. Erdhë. Pritë kom. Unë mirë ka thon kë, se unë i kum shtin sistem më një herë këto dia. Për sa fundin po. Sistemi i meteorolog. Po valun e Andres kitë mision ti sigur ku ke pikë këtu. Unë jam me ty rikon. Ti pe ngjuje si rrihet sa tha. Në jesh atha. Se kuptova. Në jesh ti. Su më intereson më ngusa. Në jesh. Po smunë të morë. Ju vetëm kopë to. O jan. Sot po vjen emision për mandisa mua. O, për emision. Në jesh atha. Po prezantu kush është ta më ulë. Po ti fulet të na ulë poshtë me fillim se i njëri. O jan, ti na ulë me fillim poshtë. Gushit ti vëllo, po me ditë kush. Për reklama, fa unë. Po valjo, njerë të pësop të eke ndrejsh këtë emision. Kjo është konkurent. Kjo është veli konkurent, zero. Por do, kush e ka ndrejsh këtë emision? Kjo është shuin që ka ndonë. Kjo të zero. Valjen, ju morë, ka zoha. Ju morë me martu një. Luli, mos ba me kisht njerë se kitë barabartim qëtë. Se ta shpiko plan njëllit. Ajtu mu, e. Mos ba me kisht njerë për ma se kitë barabartim qëtë. Ti që po du pënina? Ja, unë për juve. Ua, okej. Valon. A, okej. A, ka jap mendimin të jam apo jo? Qëtura. Ja, ja, unë s'jam kërë. A, po, qëtësita, djem, qëtësita është ta marrim mendimin? Ej.